Kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla përshëndet arrestimin e pedagogëve dhe sekserëve në Universitetin Elbasanit. Sipas zotit Balla, duhet të ndahet emri mirë i këtij universiteti nga disa drurë të shtrembër që mund të jenë pjesë e tij. Për sa i përket luftës kundër korrupsionit në Universitetin Elbasanit. Dhe këtu dua pikë parë të ndaj Universitetin Elbasanit nga ndonjë drurë i shtrembur brenda tij, i cili ende vazhdojnë një histori të vjetër korrupsioni në këto universitet. Universiteti Elbasanit në tërsi është një prej vatrave më të rëndësishme e arsimore të aksimit të aqitë. Dhe është një prej universiteteve që ka marë rankimin më të mirë dhe më të lartë nga institucionet audituese të ngarkuara nga nga Ministria e Arsimit e që e ka rënditur Universitetin Elbasanit në një pozicion shumë të mirë krahasuar me gjithë qendrat e universitare. Por, të gjithë e dinë që sikurse prokuroria dhe policia e shtetit përmes luftës tyre kundër korrupsionit ka gjetur dhe do të vazhdojë të gjejë sa herë që do një profesor apo do një sekser bëhen bashkë për prishur imazhin e Universitetit të Elbasanit. Dhe tjeni sigur që kjo nuk e dëmton Universitetin e Elbasanit, për kundrazi e forcon të qendrën të rëndësishme universitare mu në vatrën në Elbasan, ka lindur mosimdhënia dhe sigurisht Elbasani është kryeqyteti i mosimdhënies së Shqipërisë. Dhe unë gjej rastin që ta përshëndes punën shumë të mirë të institucioneve të zbatuese në luftën kundër korrupsionit, që edhe këta pak druj të shtrembur që kanë ngelur në sistemin universitar të Elbasanit dhe vetëm të largohen me qëllim që në universitet të fitoj ai që mëson më shumë, ai që lodhet më shumë për dije dhe sigurisht që të ta forcojmë këtë qendër të rëndësishme universitare sikur se është Elbasan. Pra, ky është një lajm i mirë që e forcon Universitetin e Elbasanit. Unë do nxisja shumë për jush që jeni këtu, që po përgatiteni për të hyrë, për të bërë hapin e madh tjetrës nga shkolla e mesme në universitet, që Universiteti Elbasanit është një destinacion i rëndësishëm për secilin prej jush, dhe sigurisht që sa më mirë përmirësimi i kushteve, sa më mirë përmirësimi i cilësisë dijeve, aq më sigurt është armia e secilit prej jush. Balla thumboi dhe Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim për shkak se personat e arrestuar njihen si persona me lidhje me Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Madje një prej të arrestuarve është kandidat për deputet i LSI-s në qarkun e Elbasanit.